fati i Vjosa Osmanit është i lidhur me lidhjen demokratike të Kosovës, duke pas parasysh që ka zërat që qarkullojnë, por ka negociata për një kthim të Vjosa Osmanit në lidhjen demokratike të Kosovës? Shikoni, Lidhja Demokratike e Kosovës ka një fat të madh që është partia më e vjetër në vend dhe ka një histori të rritjes, mobilizimit, diku edhe zvoglimit edhe rezonimit mbi gabimet, sepse ka një histori të gjatë. Prej përgjatë gjithë kohës. Prej 2004 kur s'keni fitu zgjedhje? Por përgjatë gjithë kohës kemi qenë partia e parë, madje edhe në Ballkan Perëndimor, demokratike e themeluar në Kosovë dhe është një vlerë absolutisht sepse është parti shtetformuese dhe është ka hiset të ndërtimit të idesë Kosovës dhe së pavarur dhe shtetit Kosovës. LDK-ja është një parti që 22 vjet s'ka fitu zgjedhje. LDK-ja është parti shtetformuese demokratike që është gardian i demokracisë së Kosovës dhe e sheh Kosovën edhe i mbron vlerat demokratike të Kosovës. Prandaj dua të them që i ka dyert e hapura, ne e kuptojmë si shtëpi të madhe që pranon antarësi edhe gjithmonë për njerëzit që identifikohen me vlerat tona janë të mirëseardhura. Në rastin konkret të presidentes së sotme është tepër herët me fol, për shkak se ajo është sot presidente, edhe e para duhet të ketë vullnet, të shpreh vullnet. LDK-ja nuk është një subjekt që ajo nuk e njeh, ka një histori me LDK-n, edhe për atë duhet me ndërtu një dialog i brendshëm brenda subjektit, brenda LDK-s, që flitet me antarësin, flitet me strukturat, edhe ajo pastaj duhet varet shumë edhe nga mënyra se si ajo komunikon edhe se si ndërtohen pastaj raportet. Ka shumë opsione, ka shumë mënyra, por vërtet varet nga të dyja palët. E kjo duhet kërkon një proces. Po vetëm, a e kemi pa fillimin e procesit? A ka nis diçka? Jo, nuk mendoj që deri tash ka nis, ajo është presidente dhe do të jetë presidente deri në momentin që është në atrol, e pastaj mund të ketë zhvillime, mund të ketë dialog, ajo nuk përjashtohet, po gjithsesi për këtë LDK që jemi sot, ne jemi gardianët e vlerave të LDK-s. Ky është ky 13% që i ngurt që e mbron LDK-n si parti dhe që ndron fort në struktura. Kemi interes të jashtëzakonshëm për mobilizime, për hapje, për rritje të partisë, atë proceset e reformuese të hapjes e të riorganizimit strukturor i kemi nisur, kështu që